Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nga truri deri te mpirja e gjymtyrve, ja shenja që jep trupi juaj kur mungon kjo vitamin. Vitamina B6 është tepër e rëndësishme për trupin ton, duke qenë se merr pjesë në kryerjen e shumë funksioneve. Ai ndikon në gjendjen e ureksit, gjumit, të menduarit dhe humorin e mirë. Trupi ka nevojë për vitaminën B6 për të luftuar infeksionet, për të konvertuar ushqimet në energji dhe për të ndihmuar gjakun në transportimin e oksigjenit në të gjitha pjesët e tij. Por çfarë shkakton mungesa e kësaj vitamine në organizmin tuaj? Ajo mund të shkaktojë mungesë energjie. Niveli ulët i vitaminës B6 mund të shkaktojë anemi, që do të thotë niveli ulët i ruazave të kuqe të gjakut. Kjo mund t'ju bëjë të ndjeni të lodhur dhe të dobishëm fizikisht. Anemia mund të shkaktohet edhe për shkak të mungesës së hekurit në trup, si dhe niveli i ulët i vitaminave të tjera, siç është vitamina B12 ose folatet. Ju mund të keni ndryshime të dukshme në lëkurën tuaj si pasojë e mungesës kësaj vitamine. Shenjat e mungesës së vitaminës B6 mund të pasqyrojnë edhe fytyrën pasi trupi përjeton ndryshime kimike. Çfarë vjetre më shpesh është një skuqe e zakonshme në fytyrë e quajtur dermatit seborrheic. Me kalimin e kohës, kjo skuqje mund të bëhet gjithmonë më e dukshme. Nëse keni mungesë të vogël të vitaminës B6, simptomat nuk duan muaj dhe vite për të shëruar. Buzët e thata dhe të plasaritura është shenja e rrallës përse mund të keni mungesë të kësaj vitamine. Goja mund të jetë pjesët më të mira të trupit për të dalluar mungesën e vitaminës B6. Mungesa e vitaminës B6 mund të shfaqet me tharje dhe çarje të buzëve dhe kryesisht në këndët e buzëve dhe në inkjet e gjuhës. Mungesa sasisë së vitaminës B6 mund të bëjë që trupi juaj të jetë më i predispozuar ndaj infeksioneve dhe sëmundjeve. Kjo gjendje mund të kthehet në një rreth vicios, sepse ka veti antisëmundje për shembull për sëmundje të tjera që varfërojnë mekanizmat e vitaminës B6. Për këtë arsye është e nevojshme plotësimi i mungesës dhe kjo mund të rregullohet lehtësisht duke përdorur suplemente të vitaminës B6. Kur shikoni një fëmijë vazhdimisht të bezdisur pa ndonjë shkak të caktuar, mund jetë edhe shkak i mungesës së vitaminës B6. Kjo mund të ndodhë nëse fosh një ushqehet vetëm me qumësht gjiri për më shumë se 6 muaj. Mungesa vitaminës B6 mund të shkaktoj deri në atak konvencional të foshnjave, por edhe gjithashtu mund të bëjë që fëmijët të kenë dëgjim më sensitiv dhe zhurma të cilat janë shumë shqetësuese për ta. Mpirja e duarve dhe e këmbëve është shenja tjetër e rrallës që tregon se trupi juaj ka mungesë të kësaj vitamine. Keni ndjesi shpuese të gishtrinjve ose ndjeni këmbët e mpira. Këtë mund të jenë më rezultati një çrregullimi nervor e quajtur neuropati periferike. Mungesa vitaminës B6 mund të ndikojë në nxitjen e neuropatisë periferike. Vitamina B6 dhe vitaminat të tjera B, si vitamina B12, janë thelbësore për mbajtjen e qelizave nervore të shëndetshme. Gratë shtatzana ka nevojë për sasi të lartë të vitaminës B6 në dietën e tyre ushqimore. Nëse ndjeni keq, keni përzgjere ose të vjella, jo vetëm në mëngjes, një suplement i vitaminës B6 do ju ndihmojë, por duhet të merrni vetëm me rekomandimin e mjekut. Nëse ndjeni të humbur, gjithashtu mund të merrni këtë vitaminë. B6 ju ndihmon të rregulloni humorin dhe kujtesën. Nëse vini re se ndjeni konfuz dhe të trisht, veçanërisht kur jeni të moshuar, kjo mund t'jetë si pasojë niveleve të ulta të vitaminës B6. Vitamina B6 zakonisht funksionon paralelisht me vitaminat të tjera B. Nëse keni nivele të ulta të tyre, aftësia juaj mendore mund të ngadalsohet. Nivelet e ulta të vitaminës B6 mund të luajnë një rol risku ndaj sëmundjeve, edhe pse studimet për këtë ende nuk kanë një përgjigje konkrete. Studimet kanë treguar një lidhje mes mungesës së vitaminës B6 dhe sëmundjeve të stomakut dhe ato të ezofagut. Në rast se keni sasi të ulta të saj, mund të jeni të predispozuar për sëmundje të gjirit ose prostat, tumore të cilat ushqehen me hormone. Sa duhet të jetë doza ditore e kësaj vitamine?
Sasia ditore e nevojshme e vitaminës B6 varet nga mosha. Fëmijët deri në 12 muajsh kanë nevojë për 0.3 mg në ditë. Me rritjen e moshës rritet edhe sasia e nevojshme ditore. Nëse jeni mbi 50 vjeç është e nevojshme 1.7 mg në ditë për meshkujt dhe 1.5 mg në ditë për femrat. Gratë sardzana kanë nevojë për 1.9 mg në ditë. Duhet ta marrin atë gjithmonë vetëm me këshillat e duhura të një mjeku specialist, në mënyrë që të parandalojnë ndonjë dëmtim të mundshëm të shëndetit të tyre të përgjithshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Pas ju njohet me të gjitha benefite dhe pasoja që ka organizmi juaj nga mungesa e kësa vitamine, është e rëndësishme të mësoni ku mund t'a gjeni këtë vitamin dhe cilat janë ushqimet e pasura dhe më të njohura me përmbajtjen e vitaminës B6. Mungesa serioze e vitaminës B6 ndodhë rrallë, por të të moshuarit mund të ketë ulje të nivelit të saj nëse nuk konsumoj më mjaftueshëm ushqime ose nëse trupi tyre nuk i përthith nutrientët e duhur njësoj si më parë. Sëmundjet e veshkave ose gjendjet e tjera shëndetësore që pengojnë përthithjen nga aparati tretës dhe nutrientët mund të jenë ndërshkaktarët e tjerë po ashtu edhe të abuzimit me alkoolin. Nëse e keni të pamundur, marrjen e sasive të mjaftueshme të vitaminës B6 nga ushqimet, suplementet mund t'ju ndihmojnë në këto raste. Shumica e multivitaminave kanë vitaminë B6, por në rast se nuk përmbajnë atë, mund të merrni edhe suplementet në vete. Megjithatë, në çdo rast duhet të kontrolloni dhe duhet të komunikoni me mjekun tuaj nëse jeni duke marrë mjekime ose suplemente të tjera. Marrja e sasive të larta të saj mund të dëmtojë nervat dhe të shkaktojë të vjedha dhe të ketë efekte të tjera anësore. Limiti i dozës ditore të këshillueshme varet nga mosha dhe gjinia që keni. Vitamina B6 është një rëndësi e veçantë për shëndetin e zemrës, sistemin tretës, funksionet e muskujve, energjinë të tjera. Organizmi i përdor vitaminat e kompleksit B për të transformuar ushqimin në energji. Të gjitha qelizat e kompleksit B janë të rëndësishme për metabolizmin, trurin, mëlçin, qelizat, shëndetin e flokut, lëkurën dhe syt. Vitamina B6 është shumë e mirë për trurin dhe sistemin nervor. Ajo është e përfshirë në prodhimet e hemoglobinës, proteina në gjak dhe transporton oksigjenin në organizëm. Kjo vitaminë ndihmon në prodhimin e serotoninës, hormonit që rregullon humorin, dhe noradrenalinës, që ndihmon trupin të përballojë stresin. Vitamina B6 ndihmon në prodhimin e melaninës, që rregullon orën e brendshme të gjumit. Disa studime kanë treguar se konsumimi i vitaminës B6, vitaminës B12 dhe folatit luan një rol të ngadaltë për shpërbërjen e funksioneve të trurit, humbjes së kujtesës, sklerozës, Alzheimerit dhe depresionit. Së pari duhet të dini se vitamina B6 është si motrat e saj që tretet në ujë dhe në lëngje trupore. Kjo do të thotë se në çdo sasi të trupit nuk e përdorni dot. Ajo mund të nxirret jashtë. Rrjedhimisht njeriu ka nevojë të marr vitaminën B6 çdo ditë. Sasitë sakta ditore të kësaj vitamine varet nga mosha, gjinia dhe rrethana të ndryshme, siç mund jetë shtatzania dhe ushqyerja me gji. Disa nga burimet kryesore ushqimore të vitaminës B6 janë ushqimet e pasur me proteinë si fasulet, qiqrat, mishi, shpendët, drithrat, arrorët, bananet, patatet dhe peshku. Nëse ju nevojitet më shumë, atëherë mund të konsumoni tableta të thjeshta të peshkut. Gjithashtu mund të merrni edhe multivitamina. Disa sëmundje ndihmojnë për përthithjen e kësaj vitamine, siç mund të jenë sëmundje të veshkave dhe koliti. Simptomat e pamjaftueshmërisë së kësaj vitamine përfshirë rëndje të gjuhës, depresion, konfuzion, sistem të dobët imunitar dhe anemi. Nga ana tjetër, sasitë më të mëdha të kësaj vitamine shkaktojnë dëme nervore, sëmundje të mushkërive, gjithashtu edhe të muskujve, veçanërisht të duan pirsit. Vitamina B6 zakonisht e përfshirë në multivitamina. Përdorimi të kësaj vitamine konsultohuni me një mjek për të përcaktuar sasinë ditore për personalitetin tuaj, gjithashtu edhe për të personalizuar vitaminën
në doza optimale të cilat nuk do të shkaktojnë dëme të rënda në organizmin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.